Një komunikat i lëshuar rreth orës 23 alarmoi se ushtria ka marrë pushtetin në Turqi me arsyetimin siç shkruaj për të ruajtur rendin demokratik dhe për të mbrojtur të drejtat e njeriut. Pakur para lëshimit të komunikatës, para aeroportit të Stambollit, urës së Bosforit, në baza ushtarake, por edhe në servisin publik TRT, ishin vendosur forcat puçiste të ushtrisë. Agjencia e lajmeve Anadolu e afërt me qeverinë më vonë informoi se shefi i shtabit të ushtrisë turke, Hulusi Aktar, është pengi puçistëve, ndërsa presidenti i vendit Recep Tayyip Erdogan nuk dukej se ku ishte, kur nga mesnata ai u shfaq me një thirrje në Twitter duke ftuar popullin turk që të mblidhet në sheshe publike dhe në aeroporte, ndërsa porositi se puçistët nuk do të kenë sukses. Edhe pse ushtria kishte shpallur gjendjen e jashtëzakonshme dhe ndalim të gjerë qarkullimi, mira qytetar turki u përgjigjën thirrjes së presidentit Erdogan duke dalur rrugëve të Stambollit, Ankaras, Izmiri dhe qyteteve të tjera. Forcat puçiste ndërhyjnë edhe në disa stacione televizive, por ato u përballën me rezistencë. Nëpër rrugët e Stambollit dhe Ankaras pati përleshje mes forcave të ushtrisë dhe policisë. Ato kanë zgjatur gjatë tërë orëve të mëngjesit. Në rrugët e Ankaras dhe Stambollit janë parë natën e së shtunës tanke dhe njerëz që vraponin në panik kur dëgjoheshin të shtana. Ndërkohë qytetarë të zemëruar e përkrahës të Erdoganit janë ngjitur vetë në tanke për t'i penguar ata në rrugën e tyre, siç kanë treguar pamjet televizive. Në Stambol në afërsi të sheshit Taksim, ushtarët janë parë të shtunën se si dorëzoheshin në urën e Bosforit dhe merreshin në pranga nga policia. Ndërtesa e parlamentit turk është dëmtuar pas sulmeve nga ajri të puçistëve. Sipas të dhënave nga qarqet qeveritare, po ashtu në afërsi të pallatit presidencial, avion luftarak hodhën bomba. Edhe ndërtesa e shërbimit sekret turk është sulmuar natën e së shtunës, bëjnë të ditur përfaqësues të institucionit. Por kreu i shërbimit sekret Hakan Fidan është dërguar në një vend të sigurt. Përkohësisht u ndërpre edhe transmetimi i kanalit televiziv CNN turk, pasi që ushtarët hynë brenda dhe tentuan ta vendosin nën kontroll. Kanali u rikthye në transmetim pasi që ushtarët ishin arrestuar nga policia. Por Turqia e ka paguar këtë me një numër të lartë viktimash. Sipas kryeministrit turk Yildirim, numri i të vrarëve është rritur në 265 vet. 161 të vdekur ka pasur nga forcat e sigurisë, besnike të qeverisë. 104 nga puçistët janë vrarë, 1140 vet janë plagosur dhe rreth 3000 ushtarë oficerë të lartë janë arrestuar. Kryeministri turk Yildirim ka cilësuar puçin si njoll turpi për demokracinë turke. Erdogan akuzoi puçistët për tradhti të lartë ndaj Adveut dhe ka paralajmëruar goditje të fortë. Në një SMS dërguar turqve e shkruan që ata të qëndrojnë për demokraci dhe paqe. Ushtria turke me 640.000 ushtarët e saj konsiderohet si një nga ushtrit më të mëdha në botë. Brenda vendit ushtarakët e shohin veten si mbrojtës të kushtetutës.